material shumë interesant të dashur shikues që tregoi më shumë për yjet botëror se si japin paratë tyre për të ndihmuar botës edhe temën që e kemi tash, më kupton që sosi gjithmonë ka ndihmuar familjeve po edhe fëmijëve në nevojë. Kështu që ajo fushata e që i përmbyllet them aktivitetet e gjithë vitit në fshatrat e Kosovës janë edhe kartolinat, të cilat i kemi të ekspozuar edhe në studion ton për mbledhjen e këtyre kartolinave, mbështeten fëmijët pa kujdes prindëror dhe në nevojë, të cilat janë në kujdesin e së fshatrave të fëmijëve në Kosovë. Në lidhje me këto kartolina, por edhe gjithashtu duke qenë se për fundim të vitit flasim edhe për atë se si ka funksionuar, si kanë qenë kushtet dhe mundësitë dhe donatorët e gjithçka tjetër në së fshatrat e Kosovës, kemi në studio Shpend Unikun për gjegjes për ngritje të fundeve nga korporatat. Përshëndetje Shpend, faleminderit shumë që jemi ne. Përshëndetje, fillimisht ju falenderoj për ftesën edhe mundësinë me fol për kartolinat e fund vitit. Janë shumë të bukura në fakt, edhe vetë ideja për me dhuru kartolinë, mendoj se është një praktikë që nuk duhet me ulon anar, sepse sot i kemi të gjithë telefonat e mençur që për na kanë lecu punën në disa aspekte, megjithatë ajo kartolina ka mbet. E kemi përmendur në një emision tjetër kur jemi rikthy letrave nostalgjike, megjithatë të dhurosh një kartolinë është një dhuratë shumë e çmuar që po shpresoj që po vlerësohet, sidomos në raste të tilla kur bëhet fjalë edhe për një ndihmë ekstra, pavarësisht se ti e bën mirë, i bën mirë dikujt të ndihet mirë me një kartolinë, ti po bën mirë edhe për fëmijët në nevojë. Është e vërtetë, është shumë ndryshe kur e jap kartolinën në mënyrë fizike. Se me të ardhë me email, një e-card që shpoqua tash. Në të njëjtën kohë ti kontribon edhe për fëmijët e së fshatit. Edhe çmimi kartolinës është simbolik, është vetëm 80 cent, do me thonë, më pak se një kafe. Fushatën e kartolinave tashme e kemi tradicionale, që disa vite, zakonisht e kemi nën dizajne, për momentin këto janë 8, kisha harru me monja. Po, se cila është me bukur se tjetra, më pak shumë me bukur. E vërtet, dizajnet, si vjet, edhe dizajnet buën donacion. Ama njët një më i median, po. Ju e përmendit që na jetojmë falë donacioneve, edhe dizajnet në këtë rast janë donacion nga dy dizajner, njëra është Barda Neziri, edhe tjetëri është Fatlumi. Kjo është paka shumë për fushatën e kartolinave. Zakonisht ju drejtohem krejt institucioneve, bizneseve, mena përkraj gjatë fushatës së kartolinave, edhe gjejmë përkrajën, po natyrisht që së shkratrat e fëmijëve gjithmonë ka për nevoj për përkrajën më shumë. Mirë, sa po pritën mirë shtu të qytetarët, se di që nuk është hera parë që i bëni edhe ka shumë të interesuar të ju ndimojnë, edhe është një lajm jashtëzakonisht i mirë. E vërtet, edhe qytetarët me zispresin në dhuru kartolinat e më të dashurit e tyre, e sidomos kur e ndimon edhe një kauz të veçantë që është kauza e së shratrave të fëmijëve. Ka nga më të ndryshme, do me thonë përveç qytetarëve janë edhe kompanit, ka që në shruje në rjetës sociale, tash kam bet edhe 3 ose 4 ditë deri në fund vit. Kështu që unë e inkurajoj të gjithë ata që kanë harruar me marr kartolinat për si vjet, në na shkruaj. Ende janë ende në të shpënduara. Ku i gjejnë? Mundën mi gjetë në SOS fshat në Velani. Për sasi jam më të mëdha, na edhe i dërgojna, nuk është problem. Nëse porositen më herët, po. Po, nëse porositen më herët, është mundën me shtypë edhe dizajnin e brendshëm organizatat apo kompani, do me thonë dizajn me logën e tyre në brendësi, po në qëse i procesin 1000 kartolina. Mirë, sa kushton një kartolin? Është kuptimin mund të kontribon dikush edhe më shumë edhe më pak, si funksionon kjo? E vërtet, një kartolin e cika dhe ma herët është vetëm 80 cent. Po. Mirë, po ka kompani të cilat... Që e kom fjallin që dëshërojnë do shta ti dyfishojnë, përshka kësë është një shmim shumë i arsyshëm. E vërtet, ka kompani të cilat i paguin kartolinat, po pezojmë 1000, po i dojnë veç 100 kartolinat. Do me thonë pjesën tjetër e luajnë si kontribut, po, përsës fshatin. Mirë shumë. Pra, kjo praktik ka zënë vend tash disa vjet dhe le them është bërë kështu një lloj tradite dhjetore që të blihen edhe të dhurohen tek shoqëria, tek më të dashurit, por në përgjithësi kjo besoj se gëzon edhe fëmijët apo jo, që cilët e dinë se kjo periudhë është e tyre dhe besoj se ka edhe atmosfera atje. E vërtet, në çdo vit e kemi edhe stolisjen tradicionale të Brellit, ku mbledhëm bashkë me miqtë tanë, ka qenë para disa ditëve, edhe i ftojmë
të gjithë mesht donatorët që të në bashkën gjitën. Natyresht, edhe ne si staf në fund të vitit e pranojmë nga një kartolin prej fëmijëve që janë të vendosur në sësfrat dhe më i me thonë që është një ndjenjë jashtëzakonisht e veçantë. Shpend, ju jeni edhe përgjegjës për gritjet fundeve nga korporatat, bizneset edhe të tjerët, përpos kartolinave, keni një projekt tjetër me gastronomina, po jo, një projekt tjetër që është të natë, po e them atë puzzle, kështu të atë që ju mundoheni të bëni për fëmijët, po edhe për familjet në nevoj. Të regom si po funksionon ky projekt paralel juaj? E vërtet. Tashmë që 2 muaj, nëse nuk gabo, e kemi nisë fushatën së smek në bashkëpunim me shoqatën e gastronomëve të Kosovës, të cilët kanë qenë të gatshëm më një herë. Na jemi taku fillimisht, vetëm ja u prezentu idenë, ka qenë e hane, dhe më një herë kanë thonë, po fillojnë atë premten. Domthonë ka qenë shpejt, a? Shpejt, po interesant, e vërtet. Fillimisht, ju kemi qasë lokaleve të gastronomisë në Prishtinë, mirë, po mendimin edhe të një kolegës, tash jemi edhe në Vushtrep, e po më mendojmë të abojmë në krejtë Kosovën. Dhurimi është simbolik, është 25 euro në muj, kur do që dojnë me na o bashka në gjitë. Ideja është që krejtë këto lokale që dojnë me na mbështet, ju vendosët një njëgjës me logot të sosit edhe me mbishkrimin, kjo vend është mik i sës fëmijeve. Edhe të thotë, deri tash ka shku mirë, edhe pse ka 2 muaj, apo jo? E vërtet, ka shku mirë, mirë po presim edhe ma mirë. Po, sigurisht. Këtë është alet jetë edhe një plani i vitashëm. E keni probu me Prishtinën, po, e thatë që e keni plani. Një mesaj për kafiterit anë në banë Kosovës, apo? Gjithësëse, na po mendoj na me u shpëndonë në krejtë Kosovën, e kemi bo për një vjetë fushatën në fakt, edhe pse është që 2 muaj, na fillimisht e kemi nisë për një vjetë, po në qëpse është sukses, pse jo me vazhdu edhe më tutje. Sës shatrat e fëmive jetojnë, falë donacionve edhe njerëzve vullnet mirë, shu që gjithë ndim për njeve është e mirë se ardhë. Në përgjithësi, përveç këture 2 projekteve që i përbendë, këtë kartolinat edhe me gastronomin, sa ka donator mjaftu shumë për t'i përmbush, le them, nevojat e sës shatrave? Në fakt, donacionet për neve gjithmonë janë të mirë se ardhëra. Na donatorin kryesor e kemi sës shatrat e fëmijëve në Norvegji. Pjesën tjetër, që i bjanë rreth 25% të bugjetit, e gjemë prej bizneseve vendore. Natyrisht që kjo përqindje duhet me u rritë, sepse këta fëmijë janë fëmijë të Kosovës, dhe normalisht që kemi përkraje të donatorve, po normalisht që duhet me u rritë dhe numri i donatorve. Kemi donator nga fushat të ndryshme, nga gastronomët, që shëtë ceka maherët, prej bankave, kemi prej bizneseve të ndryshme, posave të shpejta, kompanive të IT-ve, që e kemi pas edhe një fushat, kemi përkraje edhe prej individve. E kemi lansuve faqen, tash ka 6 muaj, ku se cili mundet me dhuru. Pra sëskosova.org, apo jo? Po, sëskosova.org, mundeni me dhuru direkt, si kur bleni diçka online, mundeni me zgjedhë shumën e donacionit vetë, edhe me dhuru për sës shatrat e fëmijëve. Na e kena thanjën, pak për juve e bleni shumë për neve, kështu që sada që është... Jemi falim dërus. Përpos këture projekteve, keni e projektet e tjera, apo, që i realizoni në kuadrë të sës shatë? Po, projektet, unë e pëndarë në atë pjesa për rëndëritin e fondjeve masakësisht, e kemi pas fushatën IT for SOS, ku ka qenë me kontribuje vetëm për sës shatrat e fëmive, mirë po me kontribuje dhe për ambientin. Ideja ka qenë që me një aplikacion në telefon me bo kilometrat të gjelë bërca më shumë. Që i vje që në të njëtën kohë të i kontribuam për fëmijët e sës shatit, po edhe për ambientin. Për projektet kryesore të sës shatit, natyrisht se qëllimi është fëmija. Ne i kemi 2 projektet kryesore, kujdesin alternativ, ku ofrojmë përkraje për fëmi pa përkujdesje prindrore, dhe momentalisht i kemi 34 fëmi pa përkujdesje prindrore të cilët jetojnë me neve në sës familje. Për ta kujdesit sës nana, e cila është e punësume prej sës fshatit, edhe sës tezja. Pra i kemi 8 sës nana, edhe 8 sës teze, edhe në mburëmi... Edhe emre sa familjarë, në fakt. E vërtet, në mburëmi me thonë që jena familja me madhe në Kosovë. Përveç këtëre 34 fëmijëve, i kemi edhe 12 të rinë që kanë dalë prej sës familjeve, edhe ne vazhdojnë ami për kraha ata, edhe për disa vite,
Pasi që kanë arritur moshën 18 vjeçare. Pasi që kanë arritur moshën 18 vjeçare, normalisht edhe për disa vite financiarisht, por dera e sës fshatit nuk mbyllet kur për ta. Ata janë pjesë e familjes tonë. Na kemi pas raste kur një vajzë që është martu prej sës familjes, kanë ardhur me marrë në sës fshat në Velani. Do të thonë, dasma është bërë tradicionale, burrat në një nënën, gratë në nënën tjetër, qysh ka dasht ajo. Na mundohemi të gjitha kërkesat me plotësu fëmijëve në këtë rast edhe të rinjëve tanë. Po, nevojën kryesore, nevojën e prindërve, nuk mundemi fatkeqësisht. Përveç kujdesit alternativ, e kemi edhe programin e fuqizimit familjes, ku i mbështesim fëmijët në rrezik të bratisjes. Pra, punojmë me fëmijët, por njëkohësisht edhe me prindërit e tyre. Qështë e identifikuan këto raste që janë në rrezik për praktikë? Janë qendrat për punë sociale, ato të cilat i referojnë tek ne, po ka edhe me vetë referim, ose e kam po që dikush i afërt ka qenë pjesë sosit ju vetë referohen, edhe natyrisht ne i mirëpresim raste të tila. Në atë program i mbështesim diku mbi 600 fëmijë me prindërit e tyre. Është një numër shumë i madhë në fakt. Po, a janë kaq kapacitetet e sos fshatit, apo kaq është kërkesa? Për momentin ka qenë kapacitetet. Na shpresojmë që në të ardhmen falë edhe donatoreve të tjerë me vazhdu me zhvillu dhe në pjesë të tjera, se për momentin jemi në tri qytete, në tri lokacione në Palë, Prishtinë, Fushë Kosovë dhe Graçanisë, ku ofrojmë mbështetje për këta 600 fëmijë. Mirë, tash është kanë mbetë edhe pak deri në ndrimin e motmoteve, besoj që edhe vitin e ardhshëm do vazhdoni me të njëjtat suksese, po edhe shpresojmë shumë që të ketë edhe ngritje të fondeve, po edhe një thirrje për këto 3-4 ditë për gjithë qytetarët që muajin Mjo Bashkangjit e tha që këto kartolina do i keni në sës fshat aty, po edhe online, pse jo t'ju kontaktoj. Mundemi porositë online, kushdo që dëshiron, mundet për nashujnë në rjetët sociale. S'është vonë, të tende, edhe këto ditë mundet Nuk është vonë, nuk është vonë. Edhe ne zakonisht në fund t'i blejmë. E vërtet, edhe në ditën e fundit me të ardhë kartolina, o pak ma befasi se me të ardhë ma herë. Si baba dimri, ta. E vërtet. Kështu që ka mundësi të letë blenë dhe bëjmë edhe thirje dhe ne pre studios tonë, të gjithë ju që do shta keni mëndu një dhuratë, sa të pak se simbolike për t'ju thënë gëzuar familjarëve me qëve, ta shfrytëzojmë këtë mundësi që ne ka dhe në dhe sësë fshati, edhe automatikisht do të ndihemi dhe ne më mirë, sepse përveç se po i bëjmë të ndihemi më mirë familjarët me qëte kudo që kolegët që i dërgojmë këto kartolina, po ndihmojmë në mënyrë të tërtora, si sigurisht edhe sës fshatin, dhe në këto mënyrë edhe fëmijët të cilët janë krye fjale sës fshatit. Pra me vetëm 80 cent, por më pasaj mbetet edhe në dëshirën e juaj, se sot keni mundësi me kontribu, ta bleni një kartolin ka qëtë bukur edhe ta japni me dedikim edhe me dëshirën më të madhe për ndihmu sës fshatin. Faleminderit shumë që ishe pjesë e emisionit tonë. Faleminderit shumë për ftesën dhe për mundësi. Ishe shumë knatësi që të kishim këto. Do të kemi një pikë muzikore në të minutat fundit të ndëruar shikues, se këthejmë shumë shpejt për të përshëndetur bashkë.